Qyre me ta bëj bule me. Alo? Përshëndetje. Opa. Që ta tu. Lore, lore. Që të ti? A jo, A, s'po don, s'po s'po don shpërblim. S'po don. O, që dosti ja. Që kjo po më do As te ja? Që le? Jo. A? Le ma njerë ta bëj ty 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 ty. Që kjo është? O, the ban. E, Sa tu. kur bana bre? A shkon dasma? Qysh jo. Jem plot, s'më shkon. A shkon dasma shumë? A ki naj dasëm si vjet? Valla, si ma frek, mrena shtyni dy ditët me nej. Unë kur shkojsha në dasma, pjesa jeme preferume kur ja bëjshin çiftit po the, po the. A, Atë knjosha. jem plot. Dika, A vjen të kastrasi shpesh të kastrati? Kastrasi. Po, ka Një gjashtë. të preferume. A do një picë? Ajo. Po, i ma, s'ka të më dhosh, naftë, picë, s'ka të më dhosh. Na po ta japim një picë, se po ta jap do naftë. A i në nafta benzin? Naftë, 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 naftë. 15 me 15. Kështu, re? Bën një foto kështu se Joni një farë kohë bëj ke foto. Prit. Ha ta bëjnë ai foto sikur Joni. Bëj një Jonin. A djalin tjetër. A i trashi. U dek. U dek Joni. Ai, ja, ai se më do djali mirë. Do djali mirë. Jo marr çfarë mirë. Kemi, Ti kena harru. Ti kena harru do kërë, Ktheu re? edhe një te zotnia. E kam një pyetje për zotnin. Po. Për zotnin Po, një falem. pyetje aty, të lutem. Edhe një pyetje për zotnin. Prit. A, po, a ki thuj ndonjë ide? Se falo shprehje keqe. Jo, a thuj, a ki ndonjë ide për djalin e trashë Jonin qysh mu dobësu? A ki ndonjë ide për atë Jonin, djalin e trash? A ki bo se ai hajke picat e që ky kastrati shpesh, qysh me dobësu? Valla, veç mos më hongër bukë. Ku merr edhe një së shka ku ke i meshëm. Ja s'guxoj. s'guxoj. Falim, s'guxoj. S'guxoj. Pa me respekt, da! Qysh je? Vazhdo A i tutje. lot, a i mirë? Shumë ka një mu. Si ndjeheni sot? Mirë shumë. E, qa mendoni për kastratin, dy fjalë të mira, të buta, të ëmbla? Mirë është. Kryes mirë me pika përgjithësi mirë. Për emisionin Reload diçka? Mirë, emision shumë i mirë, shumë i qëllum. Për Jonin, Traklen, jo, e, Lutinen? Po, ta kaj datë me Ivan. Lutina e ka i golf trash, që do me shit, unë... Sa shesim. Ja, po ndesi. Se, a je i nushëm ajo? Po. Ta jap një picën e ty? Ta jap edhe një 15 me 15. E inshallah bëhet 20 me 20 edhe pak. Kismet kena dhe bo. A kena jap qati qatje? Qysh je? A i lodh, a i mirë? Ka të shkojmë qëtu? Ku je? S'ko ke ka i nën. S'ko ke ka i nën. Turp. Jo. Na po ta japim një picë mos si ka i nën. Edhe po ta japim një 15 me 15. Edhe thuje një fjali të bukur për kastratin. Jo të bukur, për çka mendon, çka është reale. Reale që ishte kastrot. Që këtë kalzën vetë. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Shihemi. Hajde kalofshi mirë. Ma kamerën. Që kjo që kjo është student si unë, student! Ku shkaj? Ja, s'po del në kamera. A ki? Me, a do me fitu? Po more. Që pizza, që sa let fiton? Haj, Që ma inë shumë plak pak, e fiton. veç pak, Veç pak. Se se Ramazan, Jo, pa, faleminderit. po shumë. Faleminderit. Si po ndiheni sot? Mirë. A i ka i nën? Po normal. O, ma letë se koha pak mirë tash, nuk po ka shumë Po, zë. edhe so, po është edhe shkurt. Shkurt. Edhe po shkurt edhe koha e mirë. Pse jo? A ki dhe skerrin? Ju, ju se Dhe zë fryje një herë, o, veç një herë, për hatër temin. Hade? Kim drejt tu me vërë. S'ka dert më hade, a i me muti. Hade, pejta që s'ta ospuj pak mikrofonin. Hajt. Ki nevoj pak me andru uljen, veç pak ki nevoj. Ki nevoj. Faleminderit shumë. Hajde.